Tek shkëmbi Kavajës, pranë Hotel Leonardo, jemi vijë e tretë me detin sot, kemi një apartament 1+1 në katin e 5 me ashensor dhe disponon një sipërfaqe 58 metra katror neto ose 63 totale. Këtu jemi në dhomën e ndenjës së bashku me ambientin e gatimit, korridori hyrës, tualeti në fillim të apartamentit, kuzhina siç e shikoni është e vendosur tashmë së fundmi dhe është e projektuar për një apartament pushimesh. Ndërsa këtej kemi dhomën e gjumit, e cila është e madhe me dalje në balkonin e apartamentit, po ashtu i madh. Siç u thash, theksoj që apartamenti ka një sipërfaqe neto 58 metra katror në certifikat ose 63 metra katror totale dhe shitet për një çmim okazion 87.000 euro. Kati 5 me ashensor, dy hapa nga deti, vijë e tretë nga deti. Mos hezitoni, na kontaktoni dhe të vini ta shikoni nga afër këtë apartament. Faleminderit.